shqiptarëve të Çamërisë. Rrënjët e konfliktit midis Greqisë dhe Shqipërisë paraqiten në një video të bërë nga italiani Simone Guida në YouTube dhe e publikuar në kanalin e tij Nova Letstio. Çamëria, tregon dokumentari i Simone Guidas, është një popullat shqiptare e njohur si Çamëria në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë. Kjo është ajo pjesë e popullsisë shqiptare që pësoj në diskriminimin, një diskriminim të vërtet, në tre etapa, 1923-25, gjatë viteve 30-40, nga regjimi grek, së pari i Pangalos, dhe më pas i Metaksas, dhe kulmoj në 1924 me masakrën e generalit Napoleon Zevras. Në kohën e mbretit Zog në Shqipëri, u mbajt edhe një kongres i Çamërisë, dhe parulla e mbretit Zog ishte Kosovo dhe Çamëria janë tonat. Thuhet në këtë dokumentar. Me veprimet e ish kolonelit grek Napoleon Zevras, Çamët u bën objekt një drame të harruar dhe të fshehur në shkallë të gjerë. Në këtë masakër, thot ai, u përfshin edhe priftërinjt. Në paramithi, ku udhëzonin besimtarët e tyre ortodoks grek, të plaçkisnin pronat dhe çanëve, të cilët po largoheshin me forcë nga shtëpitë dhe pronat e tyre, duke u masakruar nga ushtarët grek. Simone Guida thot se gjatë regjimit të Enver Hoxhës, me ardhjen e komunistëve në fuqi, pas luftës së dytë botërore, shumë prej çamëve në Shqipëri që kërkuan mbrojtjen e Shqipërisë përfunduan në burg dhe kampet e internimit. Të akuzuar nga regjimi i Enver Hoxhës si bashkëpunëtor të imperialistëve amerikan, shërbimeve të spionazhit perëndimor ose edhe jugoslavëve dhe grekëve. Si thot Simone Guida në këtë video në YouTube, ish historiografia greke është ajo që vazhdon të mohoj atë që ndodhi, nërsa shumë antarë të kësaj pakice etnike ende luftojnë të njojnë të drejtat të tyre pavarësisht dekadave të kaluara. Por, për më shumë, ju mund të shikoni në YouTube më mirë këtë video, krijuar nga italiani Simone Guida dhe të botua në kanalin e ti Nova Letsitio, historin që rëthon harresën e një popli të keqë të ratuar dhe në mos përputhje me një qeshtje që ende është e pasgjithur dhe mbetet e pasgjithur.
është me fotografi, u realizua me rastin e 27 qershorit 1944, 76 vjetorit të gjenocidit grek mbi Çamërinë. Orku Bekir Sina.